Emise, këto dëshime do të bëhen në Eurocastle. Do të lënë jo vetëm për Eurocastle, po për gjithë Shqipërinë dhe për gjithë turistat që do të vizitojnë Eurocastle në vazhdim. Brenda godinave nuk është vendosur dhe shohim se të gjitha katet e dyta pothuajse janë të pajetuara, nuk janë funksion, sepse kanë defekte qoftë edhe nga çatit, qoftë edhe nga fasadat. Dim që do bëhet rekonstruksioni gjithë pazarit, do bëhet gjë shumë më e bukur nga ç'është. Tani shpresojmë që të dalë jo kurrë. Në përgjithësi shtëpitë muzeale dhe dyqanet që janë këtu në zonë muzeale kanë shumë shpenzime për të rregulluar. Dhe ndoshta kjo luan një rol që kanë ngelur deri në këtë gjendje që janë sot. Jemi me fat. Zamira sekretare bashkie. Dhe unë si ministre kulture që ndërtojmë, punojmë dhe zbatojmë këtë projekt. Kështu që jo vetëm do t'i gëzohemi këtë fatin, por do t'i përkushtohemi.